Jam gati për me dal, edhe si mund të kompletosh një look të thjesht në fustan të zi, përveç se getave. Bëhet fjalë për getat nga Calzedonia, koleksioni festiv dhe sigurisht vetëm duke dëgjuar fjalën festive, mund të kuptosh që do kenë brenda gura. Ky model është me viza edhe gura, që është pak më i thjesht, nëse mund të përdorëm fjalin thjesht me këtë koleksion, por shih sa të bukur që janë. Që gurat i kanë më të rralla, gurat. Domethënë, kjo nuk është gur tamam, por është si tip glitter, edhe është me viza. Kurse getat e tjera janë pak më party vibes dhe më intensive për sa i përket gurave. Tamam, tamam, domethënë, kanë gura. Shiko sa të bukura që janë. Besoj se ky look shkon më shumë me këto. Se dhe i provoj që të dyja, që të shoh, po besoj se me këto, po. Gjithsesi, koleksioni në përgjithësi e Calzedonia e festave, i Calzedonia e getave është shumë interesante dhe shumë i bukur e tamam festiv, që nëse doni të dilni edhe nuk dini çfarë të vishni, mund të veshni diçka të thjeshtë, një ngjyrë bazike si është e zeza, edhe të shtoni një element që është pak më festiv.